Finalja e madhe e Conference League-s ka ndikuar edhe në aktivitetet e tjera sportive në vend. Një prej tyre është dhe edicioni i 79 turit të Shqipërisë në ciklizëm. Presidenti i Federatës Këndiran Xhaku na tregon se ky do të jetë një edicion special për këtë sport në vendin tonë. Një organizim që kemi bërë gati me 20 ekipe të huaja. Janë ekipe shumë të forta, duke filluar që nga anglezët, francezët, slovenët, kroatët, azerbajxhanët, Maqedonia, Italia. Pria do marrë pjesë me dy ekipe. Me ekipin kombëtar dhe me ekipin e Tiranës. Me këta sportista që kemi jashtetit me Ilber Sefën dhe Mikel Demirajn, gjithashtu Briken Barshin, Olsi Velia, mundet të jemi kandidat për të fituar rrethin. Po si është itinerari i turit të Shqipërisë? Rrethi ciklistik fillon ditën e martë datën 31 ke sheshin Nën Tereza. Të nisemi për Korç etapa e parë. Etapa e dytë do jetë Korç, Plas dhe mbritja është në Elbasan. Nga Elbasani do vazhdohet nga Belçi dhe shkohet në drejtim të Vlorës. Nga Vlora rrethi do të shkojë si vjet në Gjirokastër, nga Gjirokastra mbyllja do jetë në Fier. I gjithë rrethi mund të plotësojë 980 km. I gjithë turi ciklistik do ketë një kosto për rreth 100.000 euro, për të cilave 37.000 euro janë shpërblimet për fituesit e etapave dhe të gjithë turit ciklistik, i cili përveç performimeve financiare do të ketë edhe performime sportive në rang pikësh, që do të vlen për aktivitetet e tjera ndërkombëtare.